Kompani ka mbyllë me qymyr të gjitha punë, po ka fillu me një, me një sistem të ri të teknologjisë për prodhimin e energjisë elektrike. Gjithashtu jemi edhe në bisedime me kompaninë e Bill Gates, Terra Power, hmm. që presim ta sjellim në Kosovë, po ata nuk vijnë me këtë qeveri. Pse? Pse nuk vijnë? Nuk vijnë. Nuk e ka derën hap Kurti në Amerikë. Pse? Albert, a mendon ti? Veprimet e Kurtit ato që ka bo më herët edhe derën nuk e ka hap në Amerikë. Me pas në hap ata e presin mrena, qysh i kanë prit tjerët. Albert, çka mendon ti, nuk ndryshon bindje, ti je me Albinin. Rreth kësaj çështje sot i fol Qëndrimi, nuk kam ndonjë koment. Po. Ti se ti po, ti nuk e ti e përkrah apet kryeministrin Kurti edhe je me ta. A mendon që Amerika e don Albinin ose don? Po, Po besoj që mos me desht ata kishin hjek më aty bre. Ej, po dolim me një temë tjetër Qëndrim. Nashta guxojmë pak më ngushtë edhe zgjidhje. Amerika nuk hek njerëz. Po, e do vota. Amerika nuk hek njerëz, veç lën qështu. Po e shoh problemi për me do vota, Qëndrim, atë kanë vjedh ty ajo, drejt kallzo. Nuk jam marrë me to, nuk më ka Ka pa kanë vjedh në për to. S'm ka interesu me marrë me to. Lajmet i kam pa që janë bo do parregullsi. Virale, veç jo pa virale si Unë nuk besoj në ato parregullsi. Unë ato mendoj se janë të nxitura nga qeveria, sepse në mos të madhe po del që vetëm në 2-3 komuna kemë atë ndryshim të votave. Nuk po del që krejt komunat tjera kanë pas probleme. Këto është diçka që Albin Kurti edhe me 51% nuk është ka don me fitu edhe me, me bo qeverinë. Ai është ka don me çu vendin automatikisht direkt në zgjedhje. Nuk është i kënaqur me fitoren e vet, ka qenë interesu me fitu dikun të 34, 35%, me hi në koalicion me një ose dy parti edhe me thonë që Mitrovicën e falëm tonë bashkë. Sepse? Po e ka me zajednicën e ka nënshkru. Asociacionin e ka nënshkru. Ai veç ka me implementu në këtë mandat. Dhe arsyeja kryesore pse s'don ai me bo qeverinë është pikërisht kjo, se deri me 5 mars, nëse na s'kem president zgjedhur, na automatikisht kemi shku. Pse nuk u rrit numri i rinum, rinumruesve aty, njerëzve, me rinumru votat më shpejt. Pse po shkon kaq gradual? Po e lexu statusin e kolegut tim Bekim Kamishit. Hmm? Pse prej shkollës në shkollë kcejnë edhe nuk e kryjnë një shkollë komplet? Ku është problemi? Këto krejt ngjallin pasiguri, ngjallin telashe, ngjallin Pra ti po probleme. thu veç për me neglizhu punën me zhagi që me orë 5 marsi? Veç me vonu edhe mos me pas mundësi, sepse edhe konstituimi i kuvendit vonon. Hmm? Vonon, edhe momentin që vonon Po i konstituimi merr i do ditë, kuvendit, sigurisht. Po. I merr do ditë, nuk Po. mundet me bo. Absolutisht. Pastaj qeveria me bo. Ka probleme vetë zotri Kustri me listën Guxo mrena parti, mrena koalicionit. Pra ti po thu jena në prag një ngërçit politik. Jo një ngërçit. Albin Kurti është tu na çu me vetë dëshirë drejt zgjedhjeve. Drejt zgjedhjeve. E çka po thua për vende me shku në zgjedhja? Jo Albin Kurti po thotë, jo ne. Albin Kurti po thotë. Bursa me të më të dalë, veç me nejt te shkolla. Albin Kurti po thotë me shku në zgjedhje prapë sepse ka probleme me listën Guxo, ka probleme me zgjedhjen e presidentit edhe ma të arsyeshme po e që, po e sheh me çu vendin në zgjedhje. Albert, a rikthehemi përsëri te mos ta politizojmë emisionin. Çka konkretisht ka ofru Qëndrim Kryeziu ty? Dalmi direkt. Punë po se po? Punë i kam ofru Albertit, sikur Krejt punëtorëve tjerë. Po, po thojnë që, domethonë, mesazha këtu që kom marrë, unë, më kanë shkru shumë njerëz të, normalisht aktivistë Vetëvendosjes, me siguri, që janë zhgënjy me ty, se ata po thojnë që i kena çu shumë pora Albertit fushatë, po, ai ka hongër, burrë. Shka me thonë unë, jo, sinqerisht. Se kam as po të ofendu po, më po më të një. Po me këto që po thuj ka hongër. Jo, aktivistat e Vetëvendosjes me pare për e një. Jo, jo me pare të partisë. Ato janë ndihmat me gatës. Ndihma, ndihma, po thotë i kena ndihmu Albert Shabanit, bile le që i kena ndihmu, po ato pare që ka shfrytëzu për fushatë i ka hongër, më në na shpjegu por çka është problemi. Po, në besoj që... Njëni më fal, njëni më theke ky Alberti i ka dy shpija. Tjetër më theke e ka një shpi, një shpi të vetën, dy të babës në Klinë të Ulët. Çka? Unë kam një shpi në Klinë të Ulët, po është vetëm skeleti, qysh me thonë. Nuk ka kurgjo po. tjetër ato. Kush është po. interesu, unë derën çelë ka le të shkon, le të banë edhe video te shpia ato. Po. E nuk shefet, mbi tokë është. Po. Po s'kam mujt me bo me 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 S'ka problem. Shpia është i shihet, po te financat do. Shpia vetëm po. skeleti. Po. Financat nga mërgata kanë qenë jo vetëm gjatë fushatave, po është interesant se kom pas një mbështetje edhe jashtë fushatave. Edhe kushdo që pretendon që kom keqpërdor, është i hapun me, me komuniku edhe me mu drejtpërdrejt. A mundesh me shpjegu për shembull sa para sonte me bo publike të kanë çu për pi diasporës për shembull se e kishit një faqe diasporës që ti ke marrë por sa pare ti kanë çu a ban me ditë burr. Ndoshta sa, ndoshta Nuk më nuk më di tash ti ndoshta sakt shumën, po ka pas njerëz që më kanë ndihmuar në forma të ndryshme, 100 euro, 200 euro, 300 euro. E ku i ke shpenzu ti ato a ban me ditë? Po për shembull një fushat, që zgjat 20 ditë, Se unë zakonisht kom marrë vetura me qera, në renta. Në rent, po. Tash një veturë për një ditë është 30 euro, për 20 ditë bëhet 600 euro. Pastaj shto këto derivatet e udhëtimet e... Pra ti po pretendon që i ke harxhu gjitha për fushatë? Po ato janë dëshmi që më kanë po njerëzit... Tjetra pyetje që ta bojnë shikuesit, ata që e shohin emisionin thonë, po pse Albin, ky po mendoj Alberti paska prit pe Albini që si të fiton zgjedhjet me marrë diçka? A për qata paska nga? Jo, jo, absolut, as e kom përmend Albinin. Unë e kom pas fjalën për individ t'caktum që s'janë përgjigj në mesazhet mia, po e, e kom pas që disa simpatizues edhe janë prek, na e kena vetëm një gabim si shoqni si popull. Ha? Tash po nisna prej pas luftës e deri në këtë qeverinë e sodit. Shembull dikur Kur kanë qenë ishtu pushtetet më herët, simpatizuesi i tyre, pavarësisht që ka pa gab, ndonjë gabim tek partia e vet, prap nuk e ka sulmu partinë e vet, po domethonë u pajtu edhe edhe kur e ka pas gabim partia. Mm. E unë për një parti kur e përkrahi, kur është gabim nuk pajtohna. Ndoshta të idhnohet dikush, ndoshta mos të idhnohet. Unë të përkrahi për programin e për vizionin. Po kur e shoh një qasje injorante, nuk të përkrahi. Për që do më zonë diçka ngusht. Qëtu në emision të unë ke thonë që PDK-ja me më ofru shpi një milioner e sene nuk bona me ta. Qëndrimi kun kandidati PDK-së. Ja, ke bërë të të thonë. S'jam bo të të Ja, ja, po ke thonë, nuk i marrë ofertat për Sami Lushtakun. E përshëndesmi Samin, se vetëm të e banë mboli e pa pas për Unë, unë, mas pori. Dërë të kiti për gjeneralin. Nga vesh pak. Nga. A ke thonë të thonë që shtë? Në emision? Po, po, në emision e ke thonë. Po, po, të Sadria kom thonë. Ke thonë që... Po, e ka thonë, e ka thonë. U e qëndrim. Dëgjo. Po, në sa rrë mos e ke emision i jam, jo. E, në administratë partiake s'jam punësu, as në parti. Ja, ja, vërtet, po ani po kam qenë të guca unë edhe qëndrimi se qëndrimi s'ka thonë. Demokratike në punë. E, o qëndrim ti me i koni zëshëm për shot. Ma i zëshëm i e konë. Dhe të zëshëm sonte na bashku. Po, po. Jem konë se Allah s'ma ka marrë menja burrë që jeti në parti, sinqerisht, a di kështu. Nuk e kom pas nërmen me një parti, as më marrë me politikë fare, pa Albin Kurti më ka shti. Mm. E, e, para se me, para se me, me ftu e kam edhe një musafir shumë special, deshta më të vetë edhe diçka, çka kini diçka ekskluzive s'thave më në edhe më herët, se na kena marak që të mi provoku ka pak, a je të pru naj sen për jashtë ta, me po laptop mira në. Ja, e laptopa nuk bi, ha? unë tregova edhe arsyen sepse Albin Kurti më ka shti në politikë. Mm. Duke na keqtrajtu, duke na prish tregun, duke na prish ekonomien, duke